Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka marrë pjesë në Asamblenë Politike të Partisë Popullore Evropiane, e cila pritet të votojë edhe kërkesën e Partisë Demokratike për të bërë antare me të drejtat e plota. Emigracioni ka zënë një vend të rëndësishëm në ditën e parë të punimeve të kësaj asambleje. Kritika të ashpra kanë ardhur nga përfaqësues gjerman të Asamblesë Politike të Partisë Popullore Evropiane, të cilët kanë vënë pa faktin se në Gjermani ndjehen pasojat e humbjes së perspektivës së qytetarëve shqiptar. Si pasojë e zhbërjes së standardeve demokratike në Shqipëri, gjë të cilën Basha e ka denoncuar prej muajsh në Partinë Popullore Evropiane. Në njoftimin e lëshuar me këtë rast, Partia Demokratike thekson se keqqeverisja, që ka çuar në krizë ekonomike, korrupsioni, promovimi i personave me rekorde kriminale në postet më të larta drejtuese, që nga parlamenti, qeverisja vendore, administrata, policia e të tjerë, janë shkaqet kryesore të rritjes galopante të numrit të azil kërkuesve shqiptar në Gjermani. Ndërkohë, eurodeputetët e kanë konsideruar tejet shqetësues një numër kaq të lartë azilkërkuesish për një vend që ka statusin e kandidatit për antarësim në Bashkimin Evropian. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, gjatë pjesëmarrjes në punimet e Asamblesë Politike, është takuar me presidentin e Partisë Popullore Evropiane, Joseph Daul, kryetarin e Komisionit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian, Elmar Brok, eurodeputetët Kukan, Flakenstein, Rubik dhe zyrtarë të tjerë të lartë evropian. Njoftimi i Partisë Demokratike thekson se procesi zgjedhor i 21 qershorit, ku zgjedhësve ju mohua nga dyshja Rama Meta të shprehnin lirshëm vullnetin e tyre, blerja e votës, presionet ndaj administratës, votuesve dhe institucioneve, mungesa e vullnetit nga ana e mazhorancës për të zbatuar marrëveshjen e dekriminalizimit dhe kandidimi në zgjedhje i personave me rekorde kriminale, ishin disa prej shqetësimeve kryesore të ngritura në këto takime. Partia Demokratike theksoi Basha do të ketë së shpejti gati programin e saj qeverisës, e cila do t'i jap zgjidhje situatës së rëndë ekonomike në vend, zhbërjes së standardeve demokratike e do të kthejë shpresën qytetarëve që ta shohin të ardhmen në vendin e tyre e jo ta shohin si rrugëzgjidhje emigrimin. Basha ka marrë mbështetjen e presidentit Daul për të ofruar ndihmën e Partisë Popullore Evropiane për programin qeverisës të demokratëve.